Det rår nok, jeg har kry at prosessen, jeg har ikke gjort det en fond. Ska kushkan matet. De thonë të saj përket të zavendësimit të hapsinës të publike dhe të shkatrimit të deri nga pëthujse nga ma të fundit të trashëgimis arkitektonike e kulturore. Edhe nuk është rasti njëjtë si kur me Prishtinën. Prishtina prapë se prapë ka diçka pak ma te për të konzervume edhe të vërrujtën. Rjedhimisht, shpesh e diskutujme edhe me shokët në Tiranë, edhe pse është një qytet shumë ma dinamik, po flasë për Tiranën, prapë se prapë, aspekti shpirtënor është ma prezent në Prishtinë se sonë në Tiranë. Pikërisht, për shkak të mbijetimit të një pjesë pak më të madhe të asaj që ka e njojmë një si trashëgimi kulturore, arkitektonike.